Të dashur bashkëqytetar, papunësia është problemi më i madh që ne kemi. Deri tani, komuna i ka ikur përgjegjësisë duke thënë se punësimi është punë e qeverisë. Për mua, do të jetë përgjegjësia dhe prioriteti numër 1. Plani im është të punoj për të përmirësuar mjedisin e biznesit, të krijoj një one-stop shop për shërbimet ndaj biznesit, të mbështes investimet publiko-private dhe investimet e huaja, të themeloj një fond punësimi i cili do t'u ofroj bizneseve të vogla garanci dhe asistencë për mikrokredi, të fuqizoj shkollat profesionale dhe trajnimin profesional. Ne do t'a bëjmë Prishtinën një vend ku njerëzit punëtor gjejnë mundësi, vendin ku trinjt mund të ndërtojnë të ardhmen e tyre.